Por pse Rusia po e kërkon nëpërmjet një flet aresti pikrisht kryepolicen e specialve të Kosovës dhe nëse i njëjti prap kapiteni Besart Ameti do të mund të ekstradohet për në Rusi. Tani do të bëjmë një lidhje të drejtë për drejtë me Erdian Bajraktarin, avokat, dikur sekretar i përgjithshëm në dikasierin e drejtësisë. Ndëruar mirëmbrëma, faleminderit shumë për kohën. Mirëmbrëma, përshëndetje ju varfëresha dhe shikuesve të televizorit Klan. Natësisht çdo. Faleminderit shumë. Atëherë mund ta komentojmë pak këtë fletarrestin prej Rusisë për kapitenin Besart Ameti. Si e komentoni juve në fillim këtë fletarrest dhe nëse i njëjti rrezikon që të ekstradohet për në Rusi? Atëherë, sa i përket çështjes së veprimeve të tilla kërkesave qoftë të Rusisë por edhe të Serbisë natyrisht janë të prekshme. Për ju të shikuesve po bëhen fjalë për disa prej pjesëtarëve të policisë së Kosovës, të cilët në majën e vitit 2019 ishin pjesën i aksionin në pjesën veriore të Kosovës, ku qenë arestuar një numër i konsiderueshëm i pjesëtarëve qoftë policisë po edhe të tjerë, kuadër të cilëve natyrisht që të bashkuara në Kosovë unë mikun. Nuk e di pse është bërë tash lajm kjo çështje për faktin se kërkesat të tilla nga ana e autoriteteve ruse në bindje dhe informatat e mia janë në vitit 2020, mirë po nuk e di a janë çështje aktive apo janë vetëm në nivel të kërkesave. Kërkesat e tilla prej autoriteteve ruse në drejtim të organizatës policore ndërkombëtare, siç njihet ndryshe Interpol, e cila funksionon nga viti 1923, e në kuadër të cilës bën pjesë 194 shtete, e siç dihet vendi nuk është pjesë e kësaj organizate, ka pas edhe në kaluamen për çështje të caktuara, cilat ndonjëherë edhe prej anës së Interpolit janë vlerësuar si kërkesa të motivuara politike. Një të tillë për shembull ka qenë vitin 2013, ku Interpoli e patë refuzuar për fshirjen në listën e të kërkuarve një shtetas amerikan me motivacion se njëta ishte e motivuar politikisht. Po, do të Bajraktari, se gjë e mirë, si që tha edhe Ministri Punëve të Brendshme Gjelaj Sveca prej Rusisë nuk vije, po gjithsesi a ka vend për shqetësim se e përket këtyre fletarresteve. Çka në qoftë se kapiteni Besart Ameti, po edhe tjertë cilët janë tashmë janë shpërndar fletarreste për tyre pikërisht prej Moskës zyrtare, mund të arrestohen në një shtet tjetër që mund të jenë ndoshta për vizitë ose për ndonjë arsye tjetër. A ka vend për shqetësim në këtë aspekt? Natyrisht se vendet pjesë e organizatës Interpolit e ruajnë një pjesë, le të themi, autonomisë tyre në drejtim të veprimit përkatësisht reflektimit në raport me kërkesat, mirë po duhet kemi parasysh faktin se bëjmë fjalë për një kërkesë të një vendi cili nuk është edhe pandikim në arenën ndërkombëtare, prandaj vlerësoj që më paktën që duhet bëhet është që pjesëtarët e policisë së Kosovës, se cilët tashmë u raportua se janë pjesë e këtyre fletarresteve, para të cilës të mundur natyrisht se të shmangen vendeve me ndikim rose, natyrisht fatkeqësisht në vendet e tilla nuk janë edhe aq të pakta. Mirë po, krahas kësaj, natyrisht që edhe institucionet tona vlerësoj që do të duaj të bënin përpjekje që përmes kanaleve të komunikimit, siç bëjnë rëndom e natyrisht kërkesat dhe mënyra e komunikimit në Interpol zhvillohet përmes mekanizmave ndërkombëtar prezente në Kosovë me theks veçantë përmes UNMIK-ut, të bëjnë përpjekje maksimale që të deshifrohet fakti që një kërkesë e tillë natyrisht që është e motivuar dhe në rrjet kësaj të bëjnë gjithçka çfarë është e mundur që këto të hiqen nga lista e të kërkuarve të Interpolit. E qartë, po shpresoj që tashmë këto veprim dhe këta hapat i kanë ndërmarrë autoritetet e Kosovës në lidhje me këto fletarrese. Faleminderit shumë, Zotri Bajraktari, për inkuadrimin e drejtë për drejtë këtu në Infomagazin. Gratësisht, qytetar, faleminderit dhe ju. Sigurisht që duhet bashkëpunim si në rastin e fletarresteve, por këto